Shtetet e Bashkuara dhe Kina I bëjnë lëshime njëra tjetrës lidhur me mosmarrveshje tregtare, ndërsa mbeten pak ditë nga rifillimi I bisedimeve në Washington. Komisioni Juridik I Dhomës Përfaqësuesve votoi sot rezolutën që përcakton kriteret për nisjen e procedurave për shkarkimin e presidentit. Facebook u pezulloi sot për 24 orë faqen e kryeministrit izraelit Netanyahu për shkak të përdorimit të një gjuhë urrëtieje. Mirëmbrëma dhe mirë se vini në programin e Zërit të Amerikës Ditari, unë jam Menada Zaimi. Në këtë emision do të ndiqni një intervistë për Zërin e Amerikës senatori republikan Ron Johnson, thotë se një marrëveshje Kosovë-Serbi do të ishte me përfitime. Zoti Johnson kreu kohët e fundit së bashku me senatorin demokrat Chris Murphy një vizitë në Ballkan dhe Ukrainë. Në Kosovë, organizatat që mbrojnë të drejtat e grave thonë se kuota prej 30% në ligjin zgjedhor nuk siguron përfaqësimin e drejtë të grave. Do të kemi dhe një intervistë në studio me deputetin e Kuvendit të Shqipërisë, I cili është dhe nënkryetari I Komisionit Posaçëm Parlamentar, që po heton lishmërinë e veprimeve të presidentit Ilir Meta në raport me zgjedhjet vendore të 30 qershorit. Qëndroni me ne. Kina bëri sot një tjetër gjest vullnetit të mirë në mosmarrveshje tregtare me Shtetet e Bashkuara, duke njoftuar se po shihte mundësinë për të blerë mallra bujqësore amerikane. Dy vendet po zhvillojnë bisedime tregtare muajin tjetër në Washington, të parat mes tyre që nga muaji korrik. Zëdhënësi I Ministrisë të Tregtisë kineze Gao Feng tha se Kina I mirëpret gjestet e vullnetit të mirë nga ana e administratës Trump dhe se Kina shpreson që dy palët do të vazhdojnë të krijojnë kushte të favorshme për negociata tregtare. Kina njoftoi sot se po shihte mundësinë për të blerë mallra bujqësore nga Shtetet e Bashkuara si mishi I derrit dhe soja. Presidenti Donald Trump thotë se ai po e shtyn vendosin e tarifave prej 250 miliard dollarësh ndaj mallrave kineze si një gjest I vullnetit të mirë. Rritja e tarifave nga 25 në 30% duhet të hynte në fuqi ditën e parë të tetorit, ndërsa tani është shtyr për më 15 tetor. Njoftimi I presidentit Trump vjen pas deklaratës së bërë nga Kina të mërkurën se do të përjashtojë një pjesë të vogël të produkteve amerikane nga raundi tjetër I sanksioneve të vendosura prej saj që duhet hynin në fuqi më 17 shtator. Mendoj se ata bën gjën e duhur, mendoj se ishte mirë për ta, ata I hoqën, por mendoj se ishte një gjest, ishte një hap I madh, njerëzit u habitën. Unë për vete nuk u habita, por mua më takon të merrem me ta. Unë I njoh dhe më pëlqejnë. Bisedimet tregtare që do të hapen muajin tjetër në Washington janë të parat mes dy vendeve që nga korriku. Presidenti Trump ka akuzuar prej kohësh Kinën për vjedhje të pronës intelektuale dhe manipulimin e monedhës për t'i bërë produktet e saj më të lira se produktet amerikane në tregun botror. Kina thot se politikat tregtare amerikane kanë për qëllim të dobësojnë aftësinë e saj për të konkuruar. Komisioni Juridik I Dhomës Përfaqësuesve miratoi një rezolut për të përcaktuar disa kritere rreth procedurave për ngritjen e akuzave me qëllim shkarkimin e presidentit Donald Trump. Kryetari I Komisionit do të jetë tashmë në gjendje të miratoj zhvillimin e seancave dëgjimore për të përcaktuar nëse duhet të rekomandojë nisjen e procedurës për shkarkimin e presidentit. Kjo do të jepte atij gjithashtu mundësinë që dëshmitarët të qëndrojnë për një kohë edhe më të gjatë, nga sa parashikojnë rregullat e zakonshme të një seance dëgjimore në komision. Nëpërmjet rezolutës I kërkohet ekipit ligjor të zotit Trump që të përgjigjet me shkrim për çdo informacion të paraqitur. Sidoqoftë, mbetet e paqartë nëse ky proces do të çojë në ngritjen e akuzave ndaj presidentit, si dhe nëse Senati që udhëhiqet nga republikanët do të votonte për largimin e tij nga detyra. Presidenti amerikan Donald Trump pritet të vizitojë sot Baltimoron, qytetin me një shumicë afrikano-amerikane, të cilin së fundmi ai e quajti një rrëmuj të neveritshme të infektuar nga mitë dhe brecit dhe ku, siç u shpreh ai, asnjë qenie njerëzore nuk do të dëshironte të jetonte. Zoti Trump do t'i drejtohet udhëheqësve të Kongresit Republikan, pjesëmarrës në një takim vjetor që mbahet në Baltimore. Gjatë vizitës janë planifikuar të zhvillohen disa protesta kundër supremacistëve të bardhë dhe racizmit. Zoti Trump I ka mohuar pretendimet për racizëm në sulmet e tij ndaj qytetit dhe ligjvënësit demokrat të Baltimorës, Elijah Cummings. 10 pretendentët kryesorë të Partisë Demokratike për postin e presidentit do të përballen sot në Houston. Sondazhet tregojnë se ish-nën presidenti Joe Biden është duke ruajtur lepërsinë e tij, por kandidatët e tjerë shpresojnë të fitojnë terren ndërsa shkojnë drejt zgjedhjeve paraprake dhe atyre presidenciale të vitit të ardhshëm. Në debatet e mëparshme, kandidatët u ndanë në dy grupe që debatuan në dy net të ndryshme.
Sonte 10 kandidatë të ndajnë skenën në një natë të vetme në Universitetin e Texasit Jugor, një kolegj historikisht afrikano-amerikan në Houston. Disa pretendentë janë larguar nga gara. Të tjerët, përfshirë senatorin e Colorados, Michael Bennett, nuk arritën pragun e nevojshëm në anketa dhe mbledhjen e fondeve për të marrë pjesë në debat. Joe Biden, i cili kryeson anketat, thotë se ai mund ta mposhtë presidentin Trump. Në skenën e debatit, ai do të jetë në mes të dy kandidatëve të krahut të majtë të partisë, senatorit të Vermontit Bernie Sanders dhe senatorës Massachusettsit Elizabeth Warren. Senatorja e Kalifornisë Kamala Harris dhe të tjerë do të përpiqen të dallojnë veten nga të tjerët. Ata që nuk janë në mesin e tre më të mirëve tani, Biden, Sanders dhe Warren, do të luftojnë për të marrë më shumë kohë për të rritur aftësinë për të mbledhur më shumë fonde dhe për ta bërë më të njohur emrin e tyre para votuesve. Analisja Sherry Babbitt Jeffy thotë se kjo ka funksionuar herën e fundit për senatoren Harris, e cila sulmoi zotin Biden. Këtë herë Harris mund të nxjerrë në pa planin e saj për të reformuar sistemin e drejtësisë penale, për të cilën thotë se është i padrejtë për pakicat dhe të rinjt. Kujdesi shëndetësor, dhuna nga armët, imigrimi janë çështje për të cilat ekziston një marrëveshje në pikat e përgjithshme mes demokratëve, por jo për detajet e tyre. Presidenti amerikan Donald Trump do të jetë në shënjeset e demokratëve në debat, duke marrë parasysh njoftimet për shkarkimin e këshilltarit të sigurisë kombëtare John Bolton. Kandidatët demokratët të kenë pretendime se administrata e presidentit Trump është në rrëmuj. Dhe në një javë që shënon 18 vjetorin e një sulmi terrorist në Amerikë, kandidatët do të pyesin kush mund të frymëzojë besimin dhe kush mund të fitojë zgjedhjet. Analisja Jeffy thotë se presidenti Trump do të bëjë që prania e tij të ndihet, edhe nëse do të ishte e nevojshme vetëm përmes Twitterit. Këtë radhë Donald Trump është njeriu i 11 në skenën e debatit. Ndërkohë, procesi politik drejt zgjedhjeve presidenciale të vitit të ardhshëm vazhdon rrugtimin e tij. Në një intervistë për shërbimin Ukrainës të Zërit Amerikës, senatori republikan Ron Johnson tha se një marrëveshje Kosovë-Serbi do të ishte me përfitime, si përgjigje ndaj pyetjes se çfarë kompromisesh duhet bëjnë në dy vendet për të normalizuar marrëdhëniet mes tyre. Zoti Johnson bashkë me senatorin demokrat Chris Murphy zhvilluan së fundmi një vizitë në Ballkan dhe në Ukrainë. Ai u intervistuar nga korrespondentja e Zërit Amerikës Natalia Robert. Well, it's really up for the leaders in Kosovo. Në të vërtetë u takon udhëheqësve në Kosovë dhe Serbi të përcaktojnë nëse mund të arrijnë marrëveshje. Ky është udhëtimi im i katërt në rajon, ku takova me të dy presidentët dhe pata një konferencë të përbashkët shtypi me presidentin e Serbisë Vučić, i cili tha se ishte hera e nëntë që takoheshim. Të dyja vendet kërkojnë një përfshirje më të madhe të Shteteve të Bashkuara. Mendoj se ata e vlerësojnë ndihmën që evropianët u kanë dhënë. Por le ta themi hapur, Amerika është fuqi e madhe dhe ata kërkojnë një rol më të madh udhëheqës amerikan. Unë mendoj se ne do të ofrojmë këtë, por jo në kuptimin e imponimit të diçkaje, jo në kuptimin e presionit për të bërë diçka, por thjesht duke qenë mbështetës të përpjekjeve të tyre dhe duke u përpjekur për krijimin e kushteve që udhëheqjet e të dyja vendeve të mbështeten te përkrahja e Amerikës dhe Evropës pasi të kenë arritur një marrëveshje. Kjo është e domosdoshme për të bindur popullin e Kosovës dhe të Serbisë, sepse ajo mund të jetë një marrëveshje të cilën ata mund të mos e pëlqejnë, pikërisht si marrëveshja e Prespës. Qytetarët e Greqisë dhe asaj që sot është Maqedonia e Veriut nuk ishin të kënaqur me të. U desh guxim politik për të arritur atë marrëveshje. Besoj se të dyja këto vende, pas jo shumë muajsh, do ta kujtojnë këtë dhe do të thonë përse bëm aq të madhe, përse u grindëm aq shumë. Ne duhet i theksojmë popullit të Serbisë dhe të Kosovës se është në interesin e tyre dhe do të kenë shumë përfitime në aspektin e integrimit të mëtejshëm në ekonominë evropiane, të udhëtimeve pa viza dhe të ekonomive më të suksesshme, sepse me arritjen e asaj marrëveshjeje do të kishte më shumë gjasa për tërheqjen e investimeve të huaja. Do të kishte shumë përfitime pasi të kapërcehet ky ngërç. Pra detyra e Shteteve të Bashkuara, por edhe atyre udhëheqësve është të bindin njerëzit, jo domosdoshmërisht për marrëveshjen, sepse kjo do të ishte punë e vështirë, por për përfitimet nga arritja e marrëveshjes dhe nga kapërcimi i ngërçit të tanishëm. Në Kosovë, organizatat që trajtojnë të drejtat e grave shprehin shqetësimin e tyre lidhur me përfshirjen e ulët të grave në listat zgjedhore për zgjedhjet parlamentare të 6 shtetorit.
Sipas tyre, respektimi kuotës ligjore, e cila parasheh që 30% e kandidatëve të jenë gra, nuk është i mjaftueshëm dhe nuk siguron përfaqësim të drejtë. Nga Prishtina njofton korrespondentja jone Edlira Blaca. Partitë politike në Kosovë tashmë kanë hartuar listat e kandidatëve për zgjedhjet parlamentare të 6 shtetorit, duke përfshirë edhe kuotën ligjore, e cila parasheh që 30% e kandidatëve të jenë gra. Organizatat që trajtojnë të drejtat e grave bëjnë thirrje për një përfaqësim më të madh të tyre në politikë e mbi të gjitha në vendimarrje. Valmire Lezi nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve thotë se subjektet politike kanë respektuar minimumin e kuotës gjinore. Sipas të dhënave, numri i kandidatëve të certifikuar nga ana e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve për pjesëmarrjen në këtë zgjedhje është 1070 kandidat, prej tyre gra janë 343 kandidate, do thotë, dhe 727 kandidatë tjerë pra janë burra. Blerta Aliu nga Koalicioni i Organizatave Jo Qeveritare Demokracia në Veprim thotë se kufizimi prej 30% është rrjedhoje mos harmonizimit të ligjeve. Ligji për barazi gjinore kërkon që të ketë një përfaqësim të barabartë në këto lista, megjithatë e kemi një ligjin për zgjedhje të përgjithshme që parasheh kuotën prej 30% dhe subjektet politike do të thotë orientohen në zbatim të ligjit për zgjedhjet dhe kemi një mungesë të harmonizimit të këtyre dy ligjeve. Ekspertja e çështjeve gjinore Sibel Halimi thotë se mungon edhe vullneti i partive politike për të përfshirë më shumë gra në lista zgjedhore dhe sipas saj kuota gjinore prej 30% në Parlamentin e Kosovës nuk siguron përfaqësim të drejtë. Mirë po, megjithatë është minimale, nuk është e mjaftueshme që të trajtohen çështjet e gruas vetëm me përfshirjen e grave në listat zgjedhore. Është shumë e rëndësishme që këto gra të jenë të përfshira edhe në fushatën elektorale, duke i trajtuar temat që lidhen jo vetëm me çështjet e gruas, por thjesht që sepse trajtimi i çështjeve vetëm me gratë, atëherë ato po i rimarginalizon. Pjesëmarrja e grave në fushatat e kaluara zgjedhore ka qenë gati e papërfillshme, thot Blerta Aliu nga Demokracia në Veprim. Hapësira që po ju ofrohet grave në fushat zgjedhore, qoftë në tubime, qoftë në debate televizive, në aktivitetet të ndryshme, është shumë e vogël, është shumë marginale. Nëse i shohim me shifra në zgjedhjet e vitit 2017, dikun as 20% e falësve në për tubime elektorale nuk kanë qenë gra. Edhe elektorati do të thotë që merr pjesë në ato tubime, është një numër tepër i vogël i grave pjesëmarrëse. Dhe kjo sigurisht është shqetësuese dhe subjektet politike ja vlen që të reflektojnë në këtë drejtim dhe të ofrojnë mundësi të barabartë për gratë në mënyrë që ato të shprehin mendimet dhe idetë e tyre. Në zgjedhjet që pritet të mbahen më 6 tetor në Kosovë, për herë të parë është e kandiduar një grua për kryeministre, por sipas njohësve të fushës, kjo nuk është shenjë e përmirësimit të pjesëmarrjes së barabartë të grave në politikë e sidomos në vendimarrje. Ata bëjnë thirrje që kuota gjinore prej 30% të zëvendësohet me ligjin për barazinë gjinore që garanton pjesëmarrje 50-50. Në qeverinë që po e lën pas, vetëm 2 ministri janë udhëhequr nga gratë. Për Zërin e Amerikës, Edlira Blaca, Prishtinë. Në Tiranë, autoritetet dhe politika përkujtuan sot 21 vjetorin e vrasjes së udhëheqësit protestave antikomuniste të dhjetorit 90 Azema Hidari. Protagonistët e atyre protestave dhe të dënuar politik gjatë diktaturës pohojnë se ende sot idealet e zotit Hidari nuk janë përmbushur. Korrespondenti ynë Liliana Golli njofton nga Tirana. Përfaqësues shtetror dhe politik ndërruan sot me lule dhe kurora në Tiranë deputetin e ndjer Azem Hajdari, udhëheqësin e lëvizjes antikomuniste të Shqipërisë të dhjetorit 90 dhe kryetarin e parë të partisë paraopozitare pas gjysmë shekullit diktaturë komuniste. Dhe ndigjojnë të zani Amerikës, si tash një djalë 27 vjeçar nga Tropoja është në krye të studentëve. Me të drejtën kanë qenë momentet papërsëritshme. Një djalë i guximshëm, sepse e dim se çfarë terrori ka qenë si ka qenë komunizmi në Shqipëri. Zoti Hajdari u vra me armë zjarri gjatë një atentati të mirë organizuar në oborin e selisë qendrore e Partisë Demokratike të Opozitës mbrëmjen e 12 shtatorit 1998 nga një grup autorësh me mjete dhe emërtesa të policisë shtetërore. Themeluesi i pluralizmit politik vritet nga të paktën 50 forca policie, siç e përshkruan prokuroria e asaj kohe, dhe derdhën mbi të qindra pluma të gjithë të armëve të policisë shtetit. Pra domethënë vritet simboli i demokracisë, simboli i qendresës, i guximit dhe i kurajos, dhe sot ne domethënë jemi pa shpresë, pa besim, pa kurajo, të shpërndar, të
jemi në gjendjen më të keqe e më të mundshme që ka përjetuar demokracia në këto 30 vite. Protagonistë dhe vëzhguesi i jetës politike në Shqipëri pohojnë se vrasja e deputetit të opozitës Azem Hajdari ishte mbyllja tragjike e jetës së tij plot sakrifica kundër regjimit komunist që porozoi nga vrasjet e shumta dhe varfërimi i shqiptarëve gjatë diktaturës. Një i ri pa përsërishëm Martë Kurajë, Martë Guxim që kishte Azemi dhe më vjen keq që mas 30 vjetësh stash idealet e tij nuk janë realizuar, sepse ne shohim që ka ende në administratën e lartë njerëz që kanë qenë pjesë e administratës së lartë të periudhës diktatoriale. Kjo është për ta të keq. Azem Hajdari u ndërua sot nga politikanë të majtë të djathtë nga parlamenti dhe presidenca, opozita dhe miqtë familjes, familjarët e tij mikpritën nderimet edhe në varrezat e dëshmorëve të kombit, edhe në memorialin pranë vendit ku ai u ekzekutua, ndërsa pikpamjet dhe veprimet e tij për demokracinë ende nuk janë trajtuar gjithësisht në qarqet politike të vendit. Jemi më keq se në vitin 89. Po të kemi parasysh që në krye të kuvendit është një njeri që ka qenë ministri i brendshëm në kohën e diktaturës, nuk kemi çfarë kërkojmë për institucione të tjera. Institucione nga të cilat burojnë të gjitha pushtetet në Shqipëri, duke qenë republikë parlamentare, udhëhiqet nga ishte ministri i brendshëm i kohës diktaturës. Pastaj nuk kemi pse kërkon operativa sigurimi në institucionet të cilët e kanë mbushur vendet në të gjitha anët. Për afro një dekadë veprimtari politike, zoti Hajdari mbeti një deputet i thjesht, nuk kërkoi karrierë shtetërore dhe gjithmonë mbështeti lëvizjet për të drejtat e ish të dënuarve politik, ish pronarëve të nëpërkëmbur nga regjimi komunist, sindikalistëve dhe qarqeve të bizneseve të reja si dhe organizatave për të drejtat njerëzore. Për Zërin e Amerikës, Iliriana Golli, Tiranë. Komisioni Venecias, që kreu një mision fakt mbledhës 2 ditor në Shqipëri, bëri të ditur se në 11 tetor do të publikojë një opinion mbi lishmërinë e akteve të presidentit Ilir Meta për anulimin e datës së zgjedhjeve të 30 qershorit dhe dekretimin e një tjetër date, në 13 tetor. Komisioni u vu në lëvizje me kërkesë të Parlamentit të Shqipërisë, që ka ngritur mbi këtë çështje dhe një komision hetimor. Sot kemi të ftuar në studio nën kryetarin e këtij komisioni, me të cilin do të diskutojmë mbi këtë çështje si dhe krizën politike në Shqipëri. Përshëndetje zoti Zeneli dhe mirë se erdhët në studion tonë. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Zoti Zeneli, ju jeni nën kryetari i komisionit, komisioni ndërkohë ka dëgjuar argumentat e presidentit, pati mundësinë të dëgjojë ato ditën e hënë. Cili është mendimi juaj pas kësaj seance? A përbëjnë shkeljet kushtetutës veprimet e presidentit të Republikës? Unë dua ta nis bisedën me datën që jemi sot është data 12 shtator, data kur para 21 viteve u vra lideri i dhjetorit Azem Hajdari. U vra lideri Azem Hajdari, por nuk u ndalua misioni i tij që shqiptarët jetojnë si gjithë Europa. Ai mision vazhdon nga EBI-ja, vazhdon nga qytetarë shqiptarë dhe vazhdojnë nga studentët që jetojnë në Shqipëri edhe kudo. Në lidhje me pyetjen tuaj, unë duhet t'ju them që komisioni po merr fakte, po mbledh fakte të ndryshme për lishmërinë e akteve që ka nxjerrë presidenti i Republikës. Kolegët e mi, unë nuk kam qenë ditën e hënë aty, por jam ndjeni çfarë kanë biseduar ata me Komisionin e Venecias. Besoj që nuk jam i autorizuar që të flas përderisa ky komision vazhdon punën, po mund t'ju them që në cilësinë e nënkryetarit të komisionit jam garanti i atij çdo vendimi që do merret, që ai proces që do të mbarojë do të jetë proces me integritet. Megjithëse ju nuk ishit ditën e hënë në mbledhjen e këtij komisioni, ju thatë jeni njohur, i keni dëgjuar për shtrimet që ka bërë presidenti i Republikës edhe më herët lidhur me dekretet. Ju keni një mendim tuaj gjithsesi, i ka shkelur apo jo kushtetutën presidenti? Pra po e them, nuk është thjesht mendimi im personal ai që vendos. Normalisht ne do vijojmë të gjithë faktet mbledhse çfarë ne kemi diskutuar edhe në bazë asaj pyetjeve që kemi bërë presidentit dhe përgjigje që ka marrë presidenti, dhe në fund të procesit ne do japim një mendim sa më transparent, sa më të saktë, sa më korrekt,
që gjithë procesi të jetë edhe me integritet. Zoti Zaneli, ka kritik që thonë që krijimi i këtij komisioni ka pasur më shumë një natyrë politike se sa të njëhetimi të mirëfillt. Dhe nisem duke patur parasysh rrethanat që janë në Shqipëri, mënyrën se si funksionon parlamenti në mungesë të organit që ka kompetencën kryesore për të shkarkuar presidentin e Republikës, sikurse është gjykata kushtetuese. Çfarë mendimi keni ju për këtë çështje? Normalisht unë jam njëri që kam disa lloj parimesh edhe standardesh, besoj pak të ndryshme, jam një njeri i lirë. Nuk do të isha edhe përgjigjur, po megjithatë unë do ju përgjigjem ju. Jam antar i komisionit, zëm sekretari i komisionit, që këtë që thonë ju e kam kërkuar me forcë, që komisioni të vazhdojë hetimin, duhet që gjykata kushtetuese e pambaruar absolutisht edhe komisioni hetimor do ta shtyjë afatin e tij derisa të krijohet gjykata kushtetuese. Por derisa çdo vendim që do merret nga komisioni hetimor dhe çdo vendim që do merret nga parlamenti është gjykata kushtetuese që vendos, edhe unë kam kërkuar që ky vendim ose ky komision të shtyjë afatin e tij. Zoti Zaneli, ajo që ka ndodhur në Shqipëri ka qenë e pazakon, mënyra se si ju e morët mandatin edhe një pjesë tjetër e deputetëve të Parlamentit të Shqipërisë, sepse ka pasur një djegje në mas të mandateve nga ana e deputetëve të opozitës, ata tashmë janë jashtë parlamentit. Ndaj grupit tuaj, opozitës së re, nëse mund ta quaj kështu, ka pasur kritika se ju në fakt keni bërë lojën e Partisë Socialiste. Ka ndonjë gjë të vërtet në këto kritika? Me thonë të drejtën, unë kam qenë deputet në vitet 2013-2017 në siglin e Partisë Demokratike. Edhe në vitin 2017 kam qenë në listë i tretën e qarkun e Kukësit. Unë kam shkuar atje, kam bërë takime me qytetarët, jo kam kërkuar votën në emër të Partisë Demokratike. Besoj shumë nga ata njerëz që kanë votuar Partinë Demokratike, por kanë votuar edhe Albani si person. Të qenurit tonë në parlament, duke filluar nga unë e shoh si një akt në fundit patriotik. Një akt patriotik për të dhënë mesazhin që ne duhet jemi votën e qytetarëve, duhet të dimë se si ta interpretojmë. Interpretimi i vetëm kushtetues është se vota e qytetarëve është në parlament, duhet të jetë në parlamentin shqiptar. Ne nuk jemi as fasade, as e Partisë Socialiste, as një lloj partie tjetër. Ne jemi aty që të më të rëndësishme për ne janë stabiliteti, institucioneve shqiptare, sepse asgjë lloj partie tjetër. Zoti Zaneli, parlamenti është duke shqyrtuar një reformë të rëndësishme, është reforma zgjedhore. A jeni të shqetësuar ju se me votat tuaja vetëm të opozitës së re do të miratohet një reformë zgjedhore në mungesë të Partisë Demokratike, që duhet thënë është jashtë parlamentit dhe duhet kishte një zë shumë të rëndësishëm në këtë reformë. Çfarë duhet ndodhë? Ne, së bashku me 2 deputetet e Partisë Demokratike nga lista e Partisë Demokratike, që jemi sot pjesë e grupit Demokrat, jemi duke takuar miq të shumë në Amerikë edhe për të sqaruar në lidhje me situatën politike që është vendi jonë. Një ndër pikat kryesore kur konvergojnë të gjithë miqtë amerikanë është që reforma në drejtësi duhet përfundojë një orë përpara dhe të formalizohet, dhe një reformë më e rëndësishme në interes të gjithë shqiptarëve është reforma zgjedhore. Unë kam dalur disa herë në publike, kam kërkuar që absolutisht që një reformë zgjedhore duhet të jetë gjithëpërfshirëse. Dhe gjithëpërfshirëse them edhe Partia Demokratike dhe gjithë faktorët e tjerë politik brenda dhe jashtë parlamentit. Një reformë zgjedhore të cekët, duke arnuar këtë sistem apo këtë kod të ri zgjedhor, nuk sjell asgjë gjë të mirë në Shqipëri apo shqiptarët. Kodi i ri që duhet bëhet, duhet të jetë tamam gjithëpërfshirës, duhet të jetë i thellë, me parimet bazë që vota e qytetarëve, vullneti i qytetarëve të jetë ai që është që ku futet në kufi në kuti derisa të mbarojë, derisa të lexohet. Edhe një pyetje të fundit, a ka krizë përfaqësimi sot në parlament? Dëgjoj. Deri diku jam shumë dakord me ju, sepse normalisht një aksident tragjik siç ndodhi ikja e opozitës nga parlamenti, një pjesë e mirë e deputetëve të ri nuk ishin, si thuash, e kishin për herë të parë pjesën e punës në parlament, nuk ishin të ditur se çfarë funksioni do të kryenin dhe cila ishte roli i opozitës
parlamentare në atë moment. Por sot, opozita, besoj një pjesë e mirë saj, është duke bërë një opozitë parlamentare, e besoj që shumë shpejt ne do të jemi edhe një opozitë substanciale, siç e kërkojnë edhe Shtetet Bashkuara të Amerikës. Zotin Zenelis, më bete që tjetër, përse t'ju falenderoj për intervistën tuaj. Falenderoj nga ju. Presidenti Amerikan Donald Trump njoftoi se po merr masa kundër cigareve elektronike me aromë që kanë rezultuar të lidhura me rastet e problemeve në frymëmarrje, madje edhe me dëmtime të rënda të mushkrive deri në vdekje. Pirja e cigareve elektronike është bërë shumë popullore rishtëzi, pasi shumë njerëz e menduan si një alternativë më të shëndetshme se sa duani. Aroma si mente, çamçakë, zakullore apo biskota kanë tërhequr të rinj, por njeritje në numrin e adoleshentëve që po pësojnë probleme serioze në mushkri dhe disa raste vdekjesh kanë alarmuar zyrtarët. Administrata Trump po përgatit ndalimin e të gjitha cigareve elektronike të aromatizuara. Njoftimi u bë pasi adoleshentët që kishin përdorur cigare elektronike të aromatizuara në disa shtete amerikane përfunduan në spital me probleme në mushkri, që nga vështirësitë në frymarrje dhe deri tek dëmtime të theksuara të mushkrive. Hunter Sims, student nga Texasi, thotë se për pak vdiq nga pirja e cigareve elektronike. Thjesht duhet ndalur, qeveria duhet godas fort përpara se situatat përkeqësohet më tej. Ndërsa sëmuren gjithnjë më shumë fëmijë, prindrit po ngrenë më shumë zërin e tyre, duke kërkuar që të veprojë qeveria federale. Duhet të kërkojmë ndalimin e të gjitha produkteve të aromatizuara që tërheqin fëmijët. Askush nuk thotë ta provojë një herë këtë me shijen e nikotinës. Ata dëshirojnë aromat dhe shijet që qartësisht kanë objektiv fëmijët. Presidenti Trump njoftoi të mërkurën se administrata e tij do të marrë masa për ndalimin e këtyre cigareve me gjithë dëmin që do të pësojë tregtia. Me sa kuptoj, cigaret elektronike janë bërë një biznes gjigant në shumë pak kohë, por nuk mund të lejojmë që njerëzit të sëmuren dhe të preket rinia jonë. Sekretari i Shëndetësisë Alex Azar tha se në Shtetet e Bashkuara rreth 8 milion të rritur si dhe 5 milion të mitur përdorin cigare elektronike. Një gjeneratë e tërë fëmijësh rrezikojnë të ndërvaren nga nikotina për shkak të joshjes, tërheqjes dhe disponueshmërisë së produkteve të tymosjes elektronike. Sekretari Azar thotë se ndalimi i shitjes do të jetë për të gjitha cigaret elektronike të aromatizuara, përveç atyre me vetëm shije duhani. Prodhuesit e cigareve elektronike do të duhet të marrin miratimin nga administrata për ushqimin dhe ilaçet, FDA, përpara se t'i fusin në treg. Prodhuesit e cigareve elektronike me shije duhani duhet të aplikojnë deri në maj 2020 për miratim nga FDA të produkteve të tyre. Produktet e tjera të aromatizuara mund të miratohen gjithashtu nga qeveria, por deri në atë moment duhet të tërhiqen nga tregu. Disa ekspertë të shëndetësisë duan edhe më shumë masa mbrojtëse për fëmijët. Aromrat mund të ekzistojnë, por të mos quhen me emra që e dim se kanë objektiv të miturit. Javën e kaluar, Michigani u bë shteti i parë amerikan që ndaloi produktet e tymosjes elektronike. Ka shqetësime megjithatë se ndalimi mund të nxjisë shitjen e paligjshme të këtyre produkteve. Ekspertët po bëjnë thirrje për më shumë arsimim mbi rreziqet e cigareve elektronike dhe përpjekje të sinkronizuara për t'i dekurajuar të miturit të mos fillojnë një vesh të tillë. Facebook njoftoi se ka pezulluar faqen e kryeministrit izraelit Benjamin Netanyahu për shkak të shkeljes politikës së kompanisë që lidhet me përdorimin e gjuhës së urrëties. Facebooku njoftoi sot se rrjeti social ka pezulluar faqen për 24 orë. Nëpërmjet faqes së kryeministrit izraelit u bëi thirrje votuesve të parandalonin krijimin e një qeverie të përbërë, sikur se thuaj, nga arab. Të nderuar teleshikues, ishte ky edicioni përgatitur për sonte. Ju kujtoj se Ditari mund të ndiqet drejt për drejt në faqen tonë të internetit zëriamerikës.com, si dhe në Facebook. Natën e mirë.